Reshet intensive të rëna gjatë natës dhe orëve të para të mëngjesit të kësaj të diele kanë rikthyer problematikën e përmbytjeve në disa prej rrugëve kryesore në qytetin e Vlorës. Në disa akse, kryesisht ato që lidhin bulevardin Vlorë-Skel me rrugën transballkanike, niveli i ujit gjatë orëve të mëngjesit të së dielës ishte rreth 15 cm. Prezencë më të madhe të ujit në rrugë kishte kryesisht pranë lagjeve Pavarësia dhe 28 nëntori. Ndërkohë, për shkak të rreshjeve, probleme janë shënuar edhe me energjinë elektrike në Radhim dhe Orikum. Autoritetet lokale sqarojnë se pompat e nën stacionit hidrovorit janë në punë me kapacitet të plot. Gjithsesi, ndërmarrja e ujësjelljes kanalizime me Vlorë u ka bërë apel qytetarëve që të zhvendosin mjetet e tyre nga zonat që rrezikojnë të përmbyten, si dhe të marrin masa për bizneset.